Përmirësimi i legjislacionit për minoritetin dhe mbrojtja nga diskriminimi, ka qenë deklarata e avokatit të popullit nga Gjirokastra, gjatë një takimi mbi të drejtat e minoriteteve në vendin tonë. Plotësimi i kuadrit ligjor, prej kohësh avokati i popullit ka bërditur që mungon një ligj për minoritetet, pra ka nevojë Shqipëria për një ligj kuadër për minoritetet. Në lidhje me drejtat e minoriteteve, legjislacioni shqiptar ka një barazi formale, por natyrisht në jetën e përditshme të tyre ndjehet një lloj mungese barazie thelbësore. Zëvendës ambasadori ose OSBE-s nuk ka qenë në të njëjtën linjë mendimi me avokatin e popullit, pasi është shprehur se në Shqipëri ka kuadër ligjor të mirë, por problemi mbetet gjithmonë te zbatimi. Në Shqipëri ka një kuadër ligjor përgjithsisht të mirë, por pyetja është përgjithmonë zbatimi i ligjit, zbatimi i rregullave sa i përket edhe drejtet njerëzore edhe çështje tjetër. Ne jemi tu prit rezultet e reformës së sistemit administrativ territorial. Për ne gjithashtu kishme qenë një pyetje për zbatim, edhe në partneritet me qeverinë e Shqipërisë, ne jemi përqendruar për një decentralizim. Pran institucionit të avokatit të popullit janë depozituar mjaft ankesa nga minoriteti Maqedonas, Romët dhe pjesëtar të minoritetit grek. Shqetësimet kryesore kanë qenë mospërfshirja në administratë, çështjet e arsimit, punësimi dhe mungesa objekteve të kultit.